vendosja e Vardrinë drejtues aty është që e dur, mendoj, edhe për shkak se ishte kryetari i bashkisë. Dhe për shkak se ishte aty, çdo ditë, çdo natë, çdo natë. Dhe më duhet një person që të jetë aty çdo ditë dhe çdo natë, si kryetari i bashkisë dhe si drejtues.